السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sot do t'ju rrëfej fragmente nga jeta e disa sahabëve të Profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe i pari ndër këta sahab është Hazret Abdullah bin Jahsh radhiyallahu ta'ala anhu. Nëna e tij, Umayma bint Abdul Muttalib, ishte hallaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe kështu Abdullahu ishte kuqëriri i Profetit sallallahu alaihi wasallam. Ai kishte pranuar Islamin para se Darul Erkami të bëhej qendra e parë e Islamit. Pra, Darul Erkami ishte shtëpia e Erkam bin Erkamit, i cili ishte një musliman i ri, me që kjo shtëpi ndodhe në periferi të Mekës. Muslimanët mblidheshin atje për të mësuar fenë dhe për të bërë adhurim në qetësi. Për këtë arsye, kjo qendër njihe edhe me emrin Darussalam, domethënë shtëpia e paqes. Për 3 vjet, muslimanët e Mekës mblidheshin fshehurazi në këtë shtëpi dhe zhvillonin kuvendet me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe bënin adhurime. Sipas transmetimeve, Hazret Umeri radhiyallahu ta'ala anhu ishte i fundit i cili pranoi Islamin në këtë qendër, dhe me ardhjen e Umerit radhiyallahu ta'ala anhu, muslimanët filluan të dilin haptazi me mesazhin e Islamit. Sipas transmetimeve, edhe familja e Hazret Abdullah bin Jahshit radhiyallahu ta'ala anhu kishte pranuar Islamin para se Darul Erkami të bëhej qendra e Islamit. Sipas haditheve,
familja e Hazrat Abdullah bin Jeshit radhiyallahu ta'ala anhu u nënshtrohej për ndjekjeve të rënda nga idhujtarët Quraysh. Për të shpëtuar përsekutimit, ai emigroi 2 herë drejt Abisinis bashkë me vëllezërit e tij Abu Ahmad dhe Ubaidullah dhe motrat Zainab bint Jahesh, Ummi Habiba dhe Humna bint Jahesh. Vëllai i tij Ubaidullahu kishte pranuar krishtërimin në Abisini dhe ndroi jetë si krishter. Profeti sallallahu alaihi wasallam kishte bërë nikah me vejushen e tij Umme Habiba bint Abu Sufjan, e cila ende jetonte në Abisini. Hazrat Abdullah bin Jahsh radhiyallahu anhu u kthye në Mekë pak para se të bëhej hijreti drejt Medinës. Ai shkoi në fisin e tij Benu Ghanem dhe gjatë qëndrimit të tij ata që të gjithë pranuan Islamin. Ai emigroi në Medinë tokë me fisin e tij dhe një lagje e tërë u zbraz me njëherë, duke mbyllur shtëpitë me dry. E njëjta histori po përsëritet sot me ahmedianët e Pakistanit dhe për shkak të trusnisë që ushtrohet kundër tyre janë zbrazur fshatra të tëra nga ahmedianët. Ibn Isaku ka rrëfyer që pas largimit të fisit Banu Jahesh bin Rayabit nga Mekka, Abu Sufjan bin Harabi ja kishte shitur shtëpitë e tyre Amr bin Al-Kamas. Kur Abdullahu bin Jahshi radhiyallahu anhu mori këtë lajm, ai menjëherë njoftoi të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Profeti alayhis salam i tha: "O Abdullah, a nuk të pëlqen që në këmbim të këtyre shtëpive Allahu të dhurojë kështjella në xhennet?" Abdullah bin Jahshi radhiyallahu anhu ju përgjigj: "O i dërguari i Allahut, sigurisht jam i kënaqur me këtë tregti." Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha: "Gëzohu, sepse Zoti të ka caktuar kështjella në xhennet në vend të këtyre shtëpive." Njëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dërgoi Abdullah bin Jahshin në krye të një ekspedite ushtarake në drejtim të luginës Nakhla. Sipas transmetimeve, një ditë pas përfundimit të namazit të yatsis, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u drejtua Abdullah bin Jahshit dhe i tha: "E janë nesër bashkë me armë, sepse dua të dërgoj diku për një mision." Të nesërmen, kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u kthye nga namazi i sabahut, ai e gjeti Abdullahun duke pritur te dera e shtëpisë. Ai ishte i pajisur me shtizë, mburoje dhe hark. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam thyri Abi bin Ka'bin dhe e porositi për të shkruar një letër. Pasi që u hartua letra, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e thyri Abdullah bin Jahshin dhe i tha, duke ia dorëzuar letrën, që unë ju saktoj kryetarin e këtij ekipi. Sipas historisë, para tij Hazrat Ubaida bin Harithi radhiyallahu ta'ala anhu ishte caktuar kryetari i atij ekipi, por kur ai shkoi në shtëpi për të përshëndetur dhe për të takuar familjen, fëmijët e tij erdhën te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe filluan ta qanin. Atëherë profeti alayhis salam e zëvendësoi Ubaida bin Harithin me Abdullah bin Jahshin radhiyallahu anhu. Duke përcjell Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, profeti sallallahu alaihi wasallam i dha titullin Amirul Mu'minin, do me thënë prijes i besimtarve.
Sipas librit të historisë islame Sirat al-Halbiya, Abdullah bin Jahshi radhiyallahu anhu ishte I pari musliman të cilit I u dha titulli Amirul Mu'minin gjatë në jetën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Kalifi dyut radhiyallahu anhu në komentimin e ajetit yes'alunaka 'ani ash-shahril haram qitalin fih ka trajtuar këtë ngjarje me këto fjalë. Ai shkruan: Mbritja e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në Medinë pas mërgimit nga Meka nuk arriti t'i zbuste Mekasit nga armiqësia dhe ashpërsia ndaj muslimanëve. Përkundrazi, ata lëshuan kërcënime të forta drejtuar banorëve të Medinës, që derisa ata I kishin shtrehuar njerëzit e tyre, pra të Mekës, muslimanët të Mekës, andaj nuk u mbetet asnjë zgjidhje përveç se të ekzekutojnë muslimanët apo t'i dëbojnë ata nga Medina. Në të kundërt, ne do të sulmojmë Medinën, do të shpartallojmë burrat tuaj e do të rëmbejmë gratë tuaja. Këtu nuk ishin vetëm kërcënime, por ata filluan edhe përgatitje për një sulm vendimtar mbi Medinë. Gjatë kësaj periudhe I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam rrinte zgjuar për ne të tëra. Edhe sahabët flinin të armatosur në gjendje gatishmërie për t'u kundërpërgjigjur një sulmi të befasishëm të armikut në terin e natës. Në një anë, I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam filloi të nënshkruajë marrëveshje me fiset që jetonin në rrethinat e Medinës, me qëllimin që në rast se krijohet një situatë e tillë, ato të dalin për krah muslimanëve. Në anën tjetër, në vitin e dytë pas hijretit, ai dërgoi një ekspeditë ushtarake drejt Nakhles, të përbërë nga 12 persona. Ai gjithashtu u dorëzoi një letër dhe porositi që ajo letër të hape pas 2 ditësh. Kur Abdullah bin Jahshi radhiyallahu anhu e hapi letrën pas 2 ditësh, aty thuhe se ata duhet të qëndronin në Nakhla dhe të gjurmonin fshehurazi situatën dhe veprimtarinë e palës Quraysh. Por ndodhi rastësisht që aty kaloi një karvan I vogël tregtar nga Qurayshët, I cili po kthehej nga Siria bashkë me mallin e tyre. Hazrat Abdullah bin Jahshi radhiyallahu anhu në bazë të parandjenjes vendosi ta sulmonte këtë karvan. Rrjedhimisht një person me emrin Amr bin al-Hazrami nga ana e Qurayshëve u vra dhe 2 të tjerë u ranë rob. Muslimanët morën plaçkat e tyre. Pas kthimit në Medinë, kur ata njoftuan të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam për atë që I kishte ndodhur, ai shprehu pa kënaqësinë dhe u zemrua shumë. Profeti alayhis salam refuzoi të pranonte plaçkat dhe I qortoi muslimanët e ekspeditës që përderisa ai nuk I kishte lejuar të luftonin, pse ata ndërmorën një hap të tillë. Ibni Gjeriri ka shënuar një transmetim të Ibn Abbasit radhiyallahu anhu, sipas të cilit Abdullah bin Jahshi dhe shokët e tij kishin gabuar duke kujtuar që muaji Rexhep ende nuk kishte filluar. Ata po mendonin se ishte data 30 I Xhamadit Thanit dhe akoma nuk kishte hyrë muaji Rexhep. Megjithatë, vrasja I Amr bin Hazremiut nga muslimanët shkaktoi reagimin e ashpër të zyrtarëve Mekas, të cilët akuzuan që muslimanët nuk respektonin më as muajt e shenjtë, gjatë të cilëve ndërprite çdo veprim luftarak. Në këtë ajet, Allahu I përgjigjet akuzës së idhujtarëve duke thënë që padyshim lufta gjatë këtyre muajve është një veprim tejet I papëlqyeshëm dhe një shkelje e rëndë në sy të Zotit. Megjithatë, pengimi I njerëzve nga rruga e Zotit, që ata të dëshmojnë njëshmërinë e Tij,
cënimi i nderit të shtëpisë së shenjtë, dëbimi i njerëzve nga shtëpitë e tyre, për të vetmin arsye që ata kanë besuar Zotin e vetëm, janë shkelje më të rënda. Ju që po ankoheni për një shkelje, a nuk vështroni gjendjen tuaj se çfarë krimesh po bëni? Përderisa ju vetë keni kryer krime aq të shëmtuara, nuk keni të drejtë të akuzoni muslimanët. Ata kanë gabuar pa dashje, ndërsa ju po bëni qëllimisht të gjitha këto veprime. Hazret Sayyid Zainul Abidin Valiullah Shah Sahibi, duke komentuar një hadith të Sahihut të Imam Buhariut, ka paraqitur rezultatin pozitiv të këtij incidenti. Ngjarjet vërtetuan që kjo ekspedit përmbushi shkëlqyeshëm misionin e saj. Me anë të xënëve rob, muslimanët zbuluan planin e Mekasve dhe rrjedhimisht i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nisi përgatitje duke mbajtur një fshehtësi të plotë. Ai shkruan: hadithet në kapitujt e luftrave tregojnë që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte shprehur pa kënaqësinë ndaj Abdullah bin Jeshit dhe shokëve të tij, sepse për shkak të këtij incidenti në ekspedit ishte krijuar një situatë e papëlqyeshme që mund të acaronte akoma më shumë marrëdhëniet midis tyre. Megjithatë, nganjëherë disa dukuri që na duken plotësisht të pajustifikueshme ndodhin sipas vullnetit të Zotit dhe disa ngjarje të papërfillshme shndrohen në rrjedhoje të jashtëzakonshme. Mund të mos ishte nisur ekspedita e Abdullah bin Jeshit dhe asgjë të mos kishte ndodhur nga ana e tij, dhe karvani i Kureshve në udhëheqjen e Abu Sufjanit të mbrinte në Mekë pas një vështirësi, dhe Kureshët, duke u forcuar nga ky karvan, të hidheshin në një sulm të mirë përgatitur kundër muslimanëve, përballja e të cilit do të ishte një mision i pamundur për pakicën muslimane. Por incidenti i Abdullah bin Jeshit radhiyallahu anhu i nevrikosi udhëheqësit arrogant Kuresh, të cilat nga inati dhe krenaria i nxituan shpejt drejt fushës së Bedrit bashkë me 1000 ushtar të armatosur. Ata ishin nisur për të shpëtuar karvanin e tyre, por nuk dinin që po rrinte vdekja në prit. Në anën tjetër, nëse sahabët do të dinin që do të përballeshin me një ushtri të përgatitur, disa prej tyre do të shfaqnin lëkundje. Pra, muslimanët përdorën atë taktik që në gjuhën ushtarake quhet camouflage ose maskim. Sipas historisë, dashuria e tyre ndaj Allahut dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam ishte aq e madhe saqë nuk u interesohej bota dhe shkëlqimet e saj. E vetmja dëshira e tij ishte të flijohej për hir të Allahut, e cila u pranua. Kundërshtarët i kishin prerë Abdullahut veshët gjatë luftës, dhe kështu ai dallohej për këtë dhe njihe me emrin Al-Majda'u fillah, domethënë i veshprer në rrugën e Allahut. Në lidhje me pranimin të lutjes së Abdullah bin Jeshit, rrëfehet një ngjarje. Ishaq bin Abu Waqasi kanë transmetuar nga babai i tij që Abdullah bin Jeshi radhiyallahu anhu i tha babait tim në ditën e betejës së Uhudit: "Eja të bëjmë dua." Fillimisht Saadi radhiyallahu anhu bëri këtë lutje dhe ai tha: "O Allah, më mundëso që të nesërmen kur ballafaqohem me armikun, të ndeshem me luftëtarin më të guximshëm, dhe më mundëso ta vras atë dhe t'ia marr armët, pra të mposht atë, ta vras atë dhe t'ia marr armët." Abdullah bin Jeshi shqiptoi amin,
Pastaj Abdullah bin Gjeshi radhiyallahu anhu shtroi këtë lutje. Ai tha: O Allah, më mundëso që të nesërmen në fush betejë të ballafaqojmë me një luftëtar trim dhe ne të kacafytemi me njëri tjetrin. Në fund, ai të më mposht mua dhe t'i pres veshat dhe hundën time. Pastaj kur të paraqitem para Zotit, ai të më pyes: O Abdullah, për çfarë arsye të janë prerë të dy veshët dhe hunda? E unë t'i përgjigjem: O Allah, për ty dhe për të dërguarin tënd sallallahu alaihi wasallam. Dhe ti të më përgjigjesh se ke thënë të vërtetën. Hazret Saadi radhiyallahu anhu ka thënë që lutja e Abdullah bin Gjeshit radhiyallahu anhu ishte më e mirë se lutja ime. Në ditën e fundit të betejës kam parë trupin e tij. Honda dhe veshët e tij të prera ishin lidhur në një pe. Mosbesimtarët kryenin këtë veprim të shëmtuar në kohën e ignorancës dhe sot disa ekstremistë musliman po përsërisin këtë shëmti. Hazret Muttalib bin Abdullah bin Hantab ka transmetuar se kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u nis në drejtim të Uhudit, ai bëri një ndalesë në vendin e quajtur Sheikhain në afërsitë e Medinës. Hazret Salma radhiyallahu anha i solli një shpatull keci dhe një tas supe që quhej nabiz, të cilët i konsumoi profeti sallallahu alaihi wasallam, pra i ushqeu i hëngri profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe pas tij dikush nga sahabët mori atë tas dhe piu prej tij, të cilin më pas e mori Abdullah bin Gjeshi radhiyallahu anhu dhe e përfundoi. Teksa po pinte Abdullahu radhiyallahu anhu atë cup, dikush i tha: lëreni diçka edhe për mua, sepse ju dini që ku do të shkoni nesër. Abdullah bin Gjeshi radhiyallahu anhu ju përgjigj: po, unë e di. Megjithatë, kam dëshirë të takoj Zotin duke qenë i ngopur e jo duke qenë i uritur. Kjo është shfaqja e çuditshme e dashurisë së sahabëve ndaj Zotit. Hazret Abdullah bin Gjeshi radhiyallahu anhu dhe Hazret Hamza bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu ishin varrosur në të njëjtin varr. Hamzai radhiyallahu anhu ishte burri i hallës së Abdullah bin Gjeshit radhiyallahu anhu. Në kohën e martirizimit ai ishte pak më shumë se 40 vjeç. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u bë kujdestar i trashëgimisë së tij, pra të Abdullahut, dhe i kishte bler mallin e djalit të Abdullahut në Hajber. Abdullah bin Gjeshi radhiyallahu anhu shquhe gjithashtu për opinionet e tij të shëndosha, pra ishte njëri që shquhe për mendimin e tij të drejtë dhe të mpret. Ai ishte një prej sahabëve të cilëve dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u kishte kërkuar mendimin. Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu anhu ka rrëfyer ngjarjen e motrës së Abdullah bin Gjeshit radhiyallahu anhu kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam po kthehej nga fushbeteja e Uhudit. Hazret Kalifi i dytë radhiyallahu anhu shkruan: në luftën e Uhudit, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam shfaqi karakterin e lartë, virtyutin dhe dëmshurinë ndaj njerëzve. Kjo luftë shfaqi edhe një herë lartësinë e tij morale dhe dëshmoi sakrificat shembullore të sahabëve. Unë po i referohem kohës kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam po kthehej në Medinë nga lufta e Uhudit. Gratë e Medinës ishin të shqetësuar sepse kishin dëgjuar se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte martirizuar në luftë. Por tashmë, duke dëgjuar se ai është i gjallë dhe mirë i shëndosh,
ato kishin dalë jashtë Medinës për ta pritur atë dhe për ta parë profetin. Ndër ato gra ishte edhe Zeneb bint Jehesh radhiyallahu anha, e cila ishte kunata e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe treja nga të afërmit e saj kishin rënë dëshmor atë ditë në luftën e Uhudit. Profeti alayhis salam ju drejtua asaj dhe tha: "Shprehni hidhërimin për të vdekurit tuaj." Zeneb bint Jeheshi radhiyallahu anha i tha: "O i dërguari i Allahut, për kë shpreh hidhërimin?" Profeti sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj: "Daja yt, Hamzai, ka rënë dëshmor." Me të dëgjuar këtë lajm të dhimbshëm, Zenebia tha, radhiyallahu anha tha: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Allahu i lartësoft shkallët. Ka fituar një vdekje të lavdishme. Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha: "Shpreh hidhërimin për një tjetër të vdekur." Zenebia radhiyallahu anha ju përgjigj: "Për kë duhet të pikollohem, o i dërguari i Allahut?" Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha: "Vllai yt, Abdullah bin Jeshi, gjithashtu ka rënë dëshmor." Ajo u shpreh: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Alhamdulillah. Lavdërimi është i Allahut, pas ka fituar një vdekje të shkëlqyer. Profeti alayhis salam i tha: "Zeneb, shpreh hidhërimin tjetër." Ajo i pyeti: "Për kë, o i dërguari i Allahut?" Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha: "Bashkëshorti yt ka rënë dëshmor në luftë." Me të dëgjuar këtë lajm, ju përlotën syt dhe ajo shpreh: "Oh mirë." Duke parë sjelljen e saj, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: "Shikoni, sa e fortë është lidhja e gruas me bashortin e saj." Kur e njoftova Zeneben për vdekjen e të atit, ajo shqiptoi vetëm fjalët "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Pastaj kur lajmërova për sakrificën dhe për martirizimin e vllait të saj, ajo prap tha "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Por kur i dhash lajmin për martirizimin e bashortit të saj, ajo lëshoi një frymë të thellë dhe tha: "O mirë." Dhe nuk u përmbajt dot. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha që në raste të tilla një grua mund të harrojë farefisin e saj, njerëzit më të dashurit të saj, por nuk heq dot mallin për bashortin e saj të dashur. Pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam e pyeti Zenebin: "Pse the o mirë kur të njoftova për vdekjen e bashortit tënd?" Ajo ju përgjigj: "O i dërguari i Allahut, unë u brengosa për fëmijët e tij, se kush do të kujdeset për ta?" Pra, këtu më shumë se dashuria e bashortit, ata e pikëllonte shqetësimi për fëmijët e tij. Këtu ka moral për bashortët dhe bashortet e sotme. Burrat duhet të bëhen bashortë të dashur, ndërsa gratë duhet të jenë të përkushtuar dhe të kujdesshme ndaj edukimit dhe zhvillimit të fëmijëve të tyre. Veçanërisht burrat duhet të përmbushin detyrat e bashortes dhe fëmijëve të tyre. Këto ditë ka mjaft njerëz që ankohen për mos përmbushjen e këtyre detyrave. Pastaj i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ngushëlloi Zeneben dhe u lut që Zoti u dhënë fëmijëve të tu një kujdestar më të mirë. Si rezultati i kësaj lutjeje, ajo u martua me Talhain radhiyallahu anhu. Nga kjo martesë u lind Muhammed bin Talha. Megjithatë, Talhai radhiyallahu anhu i donte më shumë fëmijët e Zenebes se sa djalin e vet. Ndërsa madje njerëzit thoshin që nuk kemi për askënd të dojë fëmijët e dikujt tjetër më shumë se fëmijën e vet. Pra nuk kemi për askënd të dojë fëmijët e dikujt tjetër me kaq shumë dashuri e përkushtim. Dhe ky është pikërisht rezultat i lutjes së profetit sallallahu alaihi wasallam. Sahabiu i dytë të cilin dua ta përmend këtu është Ka'b bin Zaidi radhiyallahu anhu.
Emri i tij i plot ishte Ka'b bin Zaid bin Qais bin Malik dhe i përkiste fisit Banu Najjar. Ka'bi radhiyallahu anhu kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit, ndërsa në betejën e Hendekut ai kishte rënë dëshmor. Sipas dëshmitarëve, ai ishte goditur nga shigjeta e Umayya bin Rabia bin Sakhrit. Ai ishte i vetmi që mbijetoi tragjedin e Bi'ri Maunës. Bi'ri Mauna është pusi Mauna, dhe i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte dërguar 70 sahab në kërkesë të një fisi për t'u mësuar ata Islamin dhe për t'u dhënë atyre edukatën islame. Pjesa më e madhe për tyre ishin hafiza, por ky fis tradhtoi duke vrarë të gjithë ata musliman. Hazret Ka'bi radhiyallahu anhu ishte i vetmi që mbijetoi nga kjo ngjarje tragjike, sepse ai kishte hipur në një kodër, ndërsa sipas disa transmetimeve ai kishte marrë plagë të rënda nga mosbesimtarët, por duke pandehur të vdekur, ata e kishin lënë në atë gjendje. Por ai, pra Ka'bi radhiyallahu anhu ishte ende i gjallë dhe me shumë mundime ai u kthye në Medinë, ku u shërua plotësisht. Rrëfimi i tretë i përket Salih bin Shukranit radhiyallahu anhu. Shukrani ishte titulli i tij me të cilën ai njihe. Ai ishte sklavi i Abdurrahman bin Aufit radhiyallahu anhu. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam e kishte zgjedhur për veten, prandaj e bleu nga Abdurrahman bin Aufi radhiyallahu anhu. Ndërsa sipas disa transmetimeve, Abdurrahman bin Aufi radhiyallahu anhu ja kishte falur atë profetit sallallahu alaihi wasallam pas një shpërblim. Hazret Salihu radhiyallahu anhu kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit, por me që ai ishte sklav, pra nuk ishte njeri i lirë, prandaj nuk i kishte caktuar profeti sallallahu alaihi wasallam nuk i kishte caktuar asnjë pjesë nga plaçkat e luftës. Megjithatë, profeti sallallahu alaihi wasallam e caktoi Salihun radhiyallahu anhu përgjegjës për të zënët rob. Për të fituar liri, këta persona i paguanin të hollat Salihut radhiyallahu anhu, me që ai ishte përgjegjës ndaj tyre. Dhe kështu, në këtë mënyrë ai fitoi më shumë para. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam e kishte liruar atë, pra Salihun radhiyallahu anhu, më njëherë pas luftës së Bedrit. Hazret Jafer bin Muhammad Sadiku radhiyallahu anhu ka rëfyer se Hazret Shukrani radhiyallahu anhu ishte një prej ashabus sufa. Ai kishte nder të merrte pjesë në larjen dhe varrimin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbasi radhiyallahu anhu ka thënë që trupi i profetit sallallahu alaihi wasallam ishte larë në këmishën që ai kishte veshur. Hazret Aliu, Hazret Fazl bin Abbasi, Hazret Kuthum bin Abbasi, Hazret Shukrani dhe Hazret Aus bin Kholi radhiyallahu anhum kishin zbritur në varrin e profetit sallallahu alaihi wasallam gjatë funeralit, gjatë gjenazes. Hazret Shukrani radhiyallahu anhu ka thënë që pasha Allahun unë kisha shtruar qarqafin e kuq për kadife në varr. Pra kishte shtruar atë qarqaf të kuq në varr poshtë trupit ku do të vendosi trupi i profetit sallallahu alaihi wasallam. Sipas Imam Muslimit, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam përdorte atë qarqaf për të mbuluar edhe për të shtruar në tokë. Hazret Shukrani radhiyallahu anhu ka thënë që nuk më pëlqeu që pas të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dikush tjetër të mbulohej me atë qarqaf. Prandaj ai e kishte shtruar atë. Hazret Shukrani radhiyallahu anhu ishte njeri i besueshëm. Prandaj i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e kishte caktuar si përgjegjës për plaçkat
armët dhe bagtit që kishin lënë mosbesimtarët pas luftës së Muresiut. Hazret Umeri radhiyallahu anhu kishte dërguar djalin e Hazret Shukranit, i cili quhej Abdurrahman bin Shukran, drejt Hazret Abu Musa al-Ashariut radhiyallahu anhu me një letër që mbante këtë shkrim. Kjo letra, sipas këtij shkrimi, ai kishte thënë, Hazret Umeri radhiyallahu anhu kishte shkruar: unë po dërgoj Abdurrahman bin Salihun drejt jush. Unë po dërgoj Abdurrahman bin Salihun drejt jush, i cili është djali i Salih bin Shukranit, të cilin e kishte liruar i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nga skllavëria. Prandaj silluni me të duke kujtuar sjelljen e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ndaj babait të tij. Kjo është statusi dhe pozita që Islami u ka dhënë sklevarve. Islami jo vetëm që i liroi ata, por u siguroi respekt të barabartë pasardhësve të tyre. Sipas një transmetimi, Hazret Shukrani radhiyallahu anhu jetonte në Medinë, ndërsa kishte një shtëpi edhe në Basra. Ai kishte ndruar jetë në periudhën e kalifatit të Hazret Umerit radhiyallahu anhu. Hazret Malik bin Deshemi radhiyallahu anhu i përkiste familjes Banu Ghanam bin Auf nga fisi Khazraj. Kishte vetëm një vajzë e cila quhej Faria. Dietarët nuk pajtohen lidhur me pjesëmarrjen e tij në betin Ukuba, sepse disa thonë që kishte marrë pjesë, kurse pjesa tjetër dietarëve kundërshton këtë mendim. Megjithatë, ai kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit, Uhudit, Handekut dhe në betejë të tjera që u zhvilluan më vonë, bashkë me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Suhel bin Amru ishte një prej krerëve të Qurayshit, i cili kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit nga ana e dhjetarëve. Malik bin Deshemi radhiyallahu anhu e kishte mposhtur dhe mbajtur si rob. Amir bin Saadi radhiyallahu anhu kanë transmetuar nga babai i tij, Hazrat Saad bin Abu Waqqas radhiyallahu anhu, i cili ka thënë: në luftën e Bedrit unë qallova shëgjet drejt Suhel bin Amrit. Shëgjeta ja kishte prerë damarët, prandaj unë ndoqa nga pas duke gjërmuar pikat e gjakut, sepse ai ishte larguar nga vendi. Unë pas pak pash Malik bin Deshemit, i cili kishte kapur atë nga flokët e ballit. Unë i thash Malikut që ai ishte robi im, sepse unë i kishte goditur me shëgjet, por Maliku radhiyallahu anhu insistonte që ishte robi i tij sepse ai e kishte zënë. Ata të dy shkuan te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam bashkë me Suhelin. Profeti alayhis salam e mori Suhelin nga ne, por në vendin Roha ai u aratis, pra Suheli u aratis nga Malik bin Deshemi. Maliku shpalli me zë të lartë për aratisjen e Suhelit dhe nisi të këtëti atë. Ndërkohë, profeti sallallahu alaihi wasallam lëshoi një urdhër sipas të cilit kushdo që i gjente Suhelin duhet ta vriste atë, sepse ai kishte ardhur si ushtar për të luftuar me muslimanët dhe pasi që ishte zënë si rob, ai ishte aratisur. Megjithatë, Zoti kishte caktuar që ai të mbijetonte. Prandaj e gjeti, pra Suhelin e gjeti vet i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe ai nuk e vrau. Kjo është sjellja e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe kjo është përgjigjja ndaj atyre të cilët akuzojnë që profeti sallallahu alaihi wasallam kishte bërë vrasje dhe kërdi. Ai e fali edhe atë që ishte shpallur si fajtor dhe meritonte të ekzekutohej. Sipas një transmetimi, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e kishte gjetur në një tuf pemësh. Në Sahihun e Buhariut transmetohet që Hazrat Atban bin Malik radhiyallahu anhu, i cili kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit,
shkoi te I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe I tha: "O profet, unë udhëheq namaz për popullin tim, por gjatë periudhës së shirave rrugë midis xhamisë dhe shtëpisë sime përmbytet. Dhe më është dobësuar shikimi tani dhe nuk mund të shkoj deri në xhami për të udhëhequr ata në namaz. O I dërguari I Allahut, kam dëshirë që të më vizitoni dhe të falni namazin në shtëpinë time, sepse kam dëshirë që ta bëj atë të kthej shtëpinë time në xhami." I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam më pranoi kërkesën dhe një ditë bashkë me Abu Bekrin radhiyallahu anhu, kur sapo ishte lindur dielli, ai më erdhi në shtëpi. Profeti sallallahu alaihi wasallam nuk u ul dhe më kërkoi leje. Profeti sallallahu alaihi wasallam më kërkoi leje për të hyrë brenda. Pasi që mori leje, ai hyri në shtëpi dhe pyeti për vendin që kisha zgjedhur për falje, dhe unë ja tregova vendin duke bërë shenjë me dorë. Pra ai nuk u ul, por kërkoi menjëherë vendin ku që kisha zgjedhur për falje. Ai filloi namazin duke thënë me takbirin, me Allahu Akbar, ndërsa ne qëndruam pas tij. Ai fali 2 rekate dhe ktheu selam. Pas namazit, ata shtruan ushqimin, khazira që bëhet me mish dhe buk, dhe gjatë kësaj kohe u mblodhen në shtëpi disa sahabë të tjerë të laxhes. Dikush pyeti për Malik bin Deshemin radhiyallahu anhu, se pse mungonte ai dhe pse nuk kishte ardhur ai. Atëherë dikush u përgjigj se ai është bërë munafik dhe nuk e do të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. E dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam ndërhyri menjëherë dhe tha: "Mos thoni këtë fjalë. A nuk shikoni që ai ka dëshmuar la ilaha illallah dhe synon vetëm pëlqimin e Allahut?" Sahabiu I cili kishte folur pak më parë tha: "Allahu dhe I dërguari I tij din më mirë." Por ne shikojmë se ai anohej më shumë ndaj hipokritëve dhe shfaq dëmshurinë ndaj tyre. I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam tha që kushdo që deklaron la ilaha illallah dhe përmes kësaj deklarate synon vetëm pëlqimin e Allahut, I është ndaluar zjarri I xhenemit. Kjo është përgjigja ndaj atyre hoxhallarëve të cilat kanë lëshuar vendime dhe fetva për mosbesimin e të tjerëve dhe veçanërisht kanë bërë zullumin ndaj ahmedianëve. Janë po këta hoxhallar të cilët kanë sabotuar qetësinë dhe paqen e vendeve muslimane. Në Pakistan, një lëvizje me emrin Labbaik ya Rasulullah është mjaft aktive. Ky Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka deklaruar që mos e quani qafir atë që dëshmon la ilaha illallah. Allahu ka ndaluar zjarrin e xhenemit ta prek atë, përderisa ai jep këtë dëshmi duke synuar vetëm pëlqimin e tij. Ndërsa antarët e kësaj lëvizjeje thonë që ne nuk dëshmojmë këtë duke, pra ne si ahmedian nuk dëshmojmë, nuk japim këtë dëshmi të tauhidit duke synuar pëlqimin dhe kënaqësinë e Allahut. Këta njerëz ditë kanë të fshehurat e zemrës, më shumë se I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam. Allahu I ruajt popullin tonë nga këta njerëz. Në një transmetim tjetër, Akban bin Maliku radhiyallahu anhu I tha të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam që Malik bin Deshemi është bërë munafik. Profeti I pyeti: "A nuk dëshmon ai që nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut? Pra nuk dëshmon la ilaha illallah?" Akbani u përgjigj: "Sigurisht, por dëshmia e tij është e pavlefshme." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e pyeti: "A nuk e fal namazin ai?" Ai u përgjigj: "Po, por namazi I tij nuk vlen." I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: "Allahu më ka ndaluar të krijoj opinion për këtë lloj njerëzish. Vetëm Allahu I di fshehtësitë e zemrës." Edhe pse I dërguari I Allahut
sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar këtë sjellje, ulemat e sotëm e veçanërisht të Pakistanit janë certifikuar, kanë të drejta legjitime për të bërë çdo lloj kërdie në emër të Allahut. Hazrat Anas bin Malik radhiyallahu anhu ka transmetuar që kur disa persona përdoren fjalë të pahishme, të papëlqyeshme lidhur me Malik bin Deshemin radhiyallahu anhu, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u shpreh: La tasubbu ashabi. Domethënë mos flisni keq për shokët e mi, për sahabët e mi. Njëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, duke kthyer nga betejë e Tabukut, bëri ndalesë në vendin e quajtur Dhivavan, pak larg nga Medina. Aty ai mori shpallje lidhur me xhamin Dharar, pra ishte në xhami ku mblidheshin hipokritet dhe shërbente si vend takimi i hipokritëve, ku ata bënin plane dhe kurdisnin intriga kundër muslimanëve. Prandaj profeti sallallahu alajhi wasallam porositi Malik bin Deshemin dhe Muin bin Adin radhiyallahu anhu për të shkuar te xhamia Dharar. Ata të dy shkuan me shpejtësi drejt fisit Banu Salim. Me që ky ishte fisi i Malik bin Deshemit, ai kërkoi leje nga Muini për të shkuar deri te shtëpia, deri në shtëpinë e tij. Kur u kthye ai kishte marrë zjarr me vete, kishte ndezur një deg të thatë palme. Ata të dy shkuan te xhamia Zarar në kohën midis akşamit dhe yatsis dhe vënë zjarr në të, duke e shkrumbuar tërësisht. Prandaj këta sahab, për të cilët disa persona dyshonin se nuk ishin në rrugën e Islamit, ishin munafik, madje quheshin munafik, shkuan vetë dhe shkatuan qendrën e munafikëve. Allahu u lartësoft shkallët këtyre sahabëve. Allahu na mundsoft të kontrollojmë se cilat janë porositë e Allahut dhe deri në çfarë mase po i përmbushim ne. Amin. Allahumma amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله